Mirë së dashur, unë jam Agnesa Vitia. Materialet dhe intervista tona mund t'i gjeni në kanalin Sot ku Avizion në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos, me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Pushimet e verës për shumë kënd janë pjesa më e mirë e vitit. Ndër vendet më të frekuentuara gjatë verës nga Kosovarët është Mali i Zi. E përpos që e përbëjmë pjesën më të madhe të vizitorve, ata kanë edhe bizneset të tyre atje si hotele, bare, kafene dhe dyqane. Ndër vite, kontributi i Kosovarëve për turizmin në qytetin më të vizituar të Malit të Zi, Ulqin, ka qenë i madh. Vera e vitit 2020 ka bërë që situata me pandemin të kthehet në një realitet jo të mirë atje. Masat kundër përhapjes së koronavirusit e edhe frika nga diçka që atëherë ishte e panjohur bëri që zhvillimi i turizmit në Ulqin të shënoi rënje. Tregon Gzim Hajdinaga. Krahasimi është i lehtë, por është shumë i vështirë për të përmend. Kemi pas një goditje të rëndë për industrinë e Ulqinit i quajtur turizëm. 80% më poshtë kemi qenë se vitin 2019, i cili me vitin 2009 dhe vitin 2008 merren si vite rekord. Që kanë shënuar numrin e fjetjeve më të mëdha, të ardhënat më të mëdha për turizmin jo të Ulqinit, por edhe të Malit Zi, dhe se ky krahasim nuk do të ishte mirë as të kujtohet e jo më të përmendet. Dhe në kuptimin e mirë të fjalës, unë besoj se ndoshta i kemi trokit derës për të thënë lam të mirë të keqes, e që e ka jemi në pandemi, dhe të mendojmë pozitiv, mendoj për turizmin, jo për koronën, dhe se jam i sigurt që ndoshta nëse mund të thiremi në këtë fillim të marrë, ndoshta diku në gjysmën dhe fund shtatorit do të kemi një kalkulim të mirë për sezonin e vitit 2021. Sezoni i kësaj vere u hap në fillim të këtij muaji e edhe masat kundër përhapjes së pandemisë u zbutën. Kjo, bashkë me çmimet jo shumë të larta të hoteleve, ushqimit e pijeve, bën që numri i vizitorve të jetë i madh që në fillim të sezonit. Është vërtet, thash, kemi pësuar dhe kanë pësuar ata që për ne janë generatori i turizmit. Përmendit edhe ju, unë shpesh herë përdori që në Ulqin, Kosovarit dhe jo vetëm, por përgjësi Kosovarit se e thate edhe ju që pjesët dominante e turistve, ashtu 20 vite mëra pashenon dhe me thanë matematika e kalkulimit ton post-sezonale, ka një përfitari të shumët të njerëzve që vinë nga Kosova dhe ushtrojnë këtu në ndihmojnë ne, sepse duke punuar ata, oferta jonë është ma fuqishme, pse jo edhe me marketingun e tyne, me thirin e tyre për të artë në Ulqin, atëherë ne shënom edhe rezultate të mira. Mbi të gjitha unë përfitojnë nga rasti edhe pare kamerave të juja, të eftoj rinin e Kosovës, që të vinë ata që dëshrojnë edhe të lahen, të pushojnë, por edhe të punojnë, mund të gjenë vend pune në për restorante, në për plajët tona, në për hotelet tona, por edhe pse jo dhe për nështë arkëna që ka një idej për biznisin e tynë të veçantë, dhe pa shumë barjera administrative mund të vinë dhe të leja dhe starti i punës të tyre. Pra jene në një fillim të mbarë, ju e dini se një maji ka shënu hapjen zyrtare të sezonit turistik të Ulqinit për vitin 2021. Jena në pytjen që ju e shtrut në pandemi, por ju e shifni që a thu se nuk kena fare të baj me pandemin, zdo gja ashtë tashma e lirë, në dhe me thanë rekomendimet që vinë nga institucionet e larta shëndetësore të Malit të Zi, ju e shifni se këtu asë qemi të obligum të jemi edhe me maska, mund të organizohen takime edhe me numërën pa matë mëna, jena pjesë e maj festit në ambjente të hotelit Otrant, ju keni regjistruar edhe mëram, por edhe sot është do gja
ka treguar se sezoni turistik I Ulqinit do të jetë si ai I dikurshmi, ku jo pa arsye Ulqini ka marrë epitetin e qytetit të rinisë, ku mund të arktoni për 24 orë, më së them, por normalisht jemi edhe në vetë pandemie, duhet edhe të rrumë vetë vetën, për të rujtë këtë nisme të marë, më së të aprishim, përsa I përket organizimeve, do thoja rinore, muzikës, për momentin që I flasim, ashtë të mundshme deri në orë 22, vërtet 23 të tolerohet, por besoj se deri ka data 20, do të kemi edhe një lirim shtesë, pra do të lirohet deri në fund, nëse qarkullimi është fare I lirë, nuk ka asnjë orë që na ndalon për të qarkulluar në për qytetin e bukur të Ulqinit, dhe s'ka më mirë se ky numër I rinisë dhe ky fillim I marr na jep shpresë që viti 2019, vërtet 20 jemi saktë, se 19 I ka qenë I mirë, mos përsëritet më. Pushuesit atje tregojnë që më shumë se një herë brenda sezonit e vizitojnë Ulqinin, e se nuk janë vetëm plazhet, arsyeja pse e preferojnë këtë vend. Vallohem 5 herë më në sezonës. A çka ju tërhek më shumë, më shumë e frekuentoni plazhën e vogël, të madhen? Më shumë të madhen, është pastërtia, siguria, nivel, gjithçka. A ndroni? Ja. Në sart na vjen ky kolega, na gjithdina. Prej nga vjen ky kolega dhe prej ku, prej Kosovës keni ardhur? Na prej Vështres që vjen prej një fshati Strugcit. Ju për çka vjeni në Ulqin? Për plazhat, për çka? Vesh për akullore. Ju pëlqejnë edhe s'ka tjera akullore? S'ka. Vesh me të qinit të ndranë edhe me qojat Vështres që zdi në ranë. A më tregoni, a ma shumë e frekuentoni plazhin e vogël të madhin, ose çka ju pëlqen, ma shumë jeta natës e ditës? Ditën plazh të madhe, natën plazh të vogël. Pse natë? Natës ma mirë se gjithkohë. Më thosë se s'kina vend kë vizu në gjithë natën këtu, të është vogën. Malla plazha. A e ndroni me ju dhurë mundësia? As me Dubai. Këpër. Korona pu e ka ndru. E që Kosovaret janë turistët kryesor në Malë të Zi, e shohin nga afër edhe pronaret e hoteleve. Enkela Bisha, si përmarëse e hotelit Panorama në plazhin e madh të Ulqinit, për pos lidhje së ngushtë që e ka me Kosovën, ky fakt I jep emocion endë më shumë. Sidomos pas kësaj gjendje të arsyeshme pandemie. Mostrojmë diçka, edhe Kosova është në Ballkanin Perëndimor. Jemi shtete, nuk jemi të pasura si shtete, jemi shtete që kemi një jetë sociale, kështu që unë në emrin e Hotel Panoramës gjithmonë flas, kemi përgatitur një politikë shumë modeste, shumë sociale në raport me çmimet. Ju keni qenë vetë prezent këto ditë këtu, që me të vërtet kemi qënë me ato të shmimet e përditëshmërisë të theme. Pamvarësisht, pamja në det, kupijet, kafja, ne nuk jetojmë Shanzelize e dashtun. Ne jetojmë në një realitet e cili për ne do të thot marje dhe dhënje. Unë jam shumë lidur me Kosovën, është një shpije imja e dytë, por është një shpije cila më ka dhanë shumë dashni, unë emocionojëm në këtë moment. Edhe mund të them një gjatë që Ulqini duhet t'i verë gishtin kokës shqiptarë sidomos, sepse ne kena shumë nevoj për ju. Ne kena nevojnë shpirtnore, por mbi gjitha Kosova për momentin a shtylla kryesore ekonomike për Ulqini. Njësoj si kur bizneset, edhe qytetarët kanë pasur ngecje financiare të ndikuara nga pandemia. E kjo po kërkohet të merret parasysh edhe për vendosjen e çmimeve gjatë këtij sezoni të verës. Shikues të dashur, për më shumë video si kjo, regjistrohuni në kanalin Sot Kua Vizion në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos, me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.